interesit kombëtar. Ndërsa, për sa i takon këtyre 6 viteve, po të kthejmë kokën dhe të fillojmë kritikat, unë e fitoj konkursin e atyre që kritikojnë qeverinë, me fakte, me argumenta, jo me gjinjeshtra dhe me balj. Ama, në të gjitha dhe gjëra që nuk kanë shkuar si duhet, apo që ku është gabuar, apo ku janë bërë gjëra që janë hije në qeverisin tonë, kur, asdje, gabime do bëjmë prapë. Do mundohemi të bëjmë gabime të reja, mos bëjmë një dhe gabime, se kur bëjmë një dhe gabime, pasaj ka i problem, asë sot, asë nesër, një firmë e imja, apo një vendim qeverie, nuk është bërë për t'i rënë në qafë këti populli, për të plaçkitur pasurit e këti vëndi, dhe për t'i rëndesh interesit për këti kombi. Kur? Në koqë ata për cilë solëm, ata kanë një vit që janë pregatitur për të vënë jetë të plan maskarat. Deri dhe ato përgjimet. Deri ato përgjimet bërën 2016-ën. Duke vënë në përgjim shtabin elektoral Partisë Socialiste. Nuk u përdorën për të bërë hetime. Nuk u përdorën për të djerë fajtorë. Nuk u përdorën për të ndëshkuar këto qofë. Se ne nuk mbrojmë asë kënd kur vjen puna tek drejtësia. Po u përdorën për planin. Për të quar në Gjermani. Aty ku janë miqtë më të fortë dhe më të vendosur Shqipërisë për hapjen e negociatave, për t'i tronditur miqt, për t'u shyer ata që janë skeptik dhe për të terrorizuar njerëzit këtu me lloj-lloj muhabetesh të neveritshme, të cilat në vend se të trajtoheshin nga drejtësia, u kthyen në pjesë e planit. Pra ata janë në veprim si kundështar të interesave për bashta të njerëzve të vendi socialistë demokrat. Ne jemi me drejtën. Mirë, pak më mirë, pak më keq, diku mirë, diku keq, ama ne jemi me drejtën. Dhe kujt më thoshte dje, pse e ngul këmbë, pse e ngul këmbë, lëre këtë drejtate, i thosha jo, sepse kjo është e drejta, dhe duhet të qëndrojmë tek e drejta, duhet të luftojmë për drejtën, dhe do të shpërblehemi nga drejta. Nuk ka për pasur as 97, as 98, as drejta shëtan, por do të ketë vetëm një 8-2 që do t'ja bëj populli atyre që e gatuan të qërë dhe ju sigurojë.